U lodha këto dy fjalë duken të vogla, por mbajnë brenda tyre miranet pa gjumë, mira lot të fshehur dhe qindra. Herë që e binda veten se nesër do të ishte më mirë. U lodha duke pritur një ndryshim që nuk erdhi kur, duke besuar lapën time që mbetën vetëm fjalë, dhe duke mbajtur gjallë një dashuri që dita ditës po shuhej. U lodha duke të justifikuar para të tjerëve, ndërkohë që ti nuk bëje as përpjekjen më të vogël për të më kuptuar. Çdo herë gjeja një arsye për sjelljen tënde, thosha se ishe i zëmë, se kishe halle, se gjithçka do të rregullohej. Por koha më mësoi se disa njerëz nuk ndryshojnë, sepse nuk e ndjejnë nevojën të ndryshojnë. U lodha duke luftuar vetëm për një lidhje që duhej ta mbanim të dy. Nuk mund të ndërtohet një urë kur vetëm njëri vendos kurë. Nuk mund të mbahet gjallë një zemër kur vetëm njëri ditë janë. Sa herë më dhe prit edhe pak, unë prita sa herë më dhe të bëhet më mirë. Unë besova sa herë më lëndove, unë fala, por çdo falje la një plak të re, derisa zemra ime nuk kishte më forcë të shërohej. U lodha duke fshehur dhimbjen pas buzëqeshjeve. Njerëzit më shikonin dhe mendonin se isha mire, por askush nuk e dinte sa herë qaja në heshtje. Askush nuk e dinte sa herë pyeta veten nëse problemi isha unë, dhe përgjigjen e gjeta shumë vonë. Nuk isha unë ai që nuk mjaftonte, por ti që nuk dije të vlerësoje atë që kishe. Nuk jam lodhur nga dashuria, dashuria nuk të lodh kur është e sinqertë të lodhin gënjeshtrat. Mungesa e respektit, fjalët boshe dhe premtime që thyhen pa menduar për pasojë. Sot nuk kam më forcë të kërkoj vëmendje, as të lutem për pak dashuri. Dashuria nuk lypet, ajo jepet me zemër, dhe kur dikush të do vërtet, nuk të lë të ndihesh i vetëm. Do shta një ditë do të më kujtosh, do të mungojnë bisedat tona. Kujdesi im, mënyra si të qëndroja pranë edhe kur ti nuk e meritoje, por atë ditë unë nuk do të jem ai person që priste pas derës, do të jem larg. Jo sepse pushova s'dashuri, por sepse mësova të dua vetëm. U lodha duke jetuar për dik tjetër dhe duke harruar ëndrat e mia. Tani dua të jetoj për veten, të buzëqesh pa frikë, të zgjohem pa dhimbje dhe të ec përpara, pa kthyer kokën pas. Ndoshta plagët nuk do të këshëroven me
respektin në vend të përuljes, dhe lumturin në vend të pritjes. Sepse dhe zemra me fort ka një kufi, dhe kur ai kufi arrihet, njeriu nuk largohet nga mungesa e dashurisë, por nga mungesa e shpresës. U lolodha dhe pikërisht në atë lodhje gjeta forcën për të rilindur.